Përshëndetje të nderuar miq, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Tete a Tete. Sot do të flasim për kodin e etikës në komunikimin publik, por në mënyrë të veçantë në komunikimin politik. Kam kënaqësi të bëjmë dije që përballë me është zonja Elsa Balallauri. Faleminderit që jeni me mua. Mirë se u gjej, faleminderit dhe ju. Aktiviste e drejtave të njerëzit, por sigurisht aktor dhe faktor i rëndësishëm i jetës publike. Në fakt, unë njoftova se lexova një artikull mjaft interesant tuaj, një shqetësim në radhët e të cilit gjeta dhe veten. Pra, ju i referoni nevojës së kodit etik në komunikimin politik, Në parlamentin shqiptar, po. kryesisht në tempullin e demokracisë. Parlamenti shqiptar ka dhe një titull tjetër që quhet tempulli i demokracisë. Sigurisht. Nuk e di sa qëndron në rastin shqiptar kjo, po le të flasim për komunikimin e parlamentarëve tanë, komunikimin politik. Çfarë u shqetëson ju ke rasti i tyre dhe ke entja e të mërshme për dikë? Është vërtet kjo, për fat keq, vërtet ne kemi, dhe me thënë, ne kryojmë simbolika në përgjithsi. Në çdo shoqëri kryojnë simbolika, sidomos media i kryon ato, dhe zakonisht simbolikat janë për mirë, nuk janë për keq, ndërsa entja jonë është diçka, është një model i keq. Dhe kjo është e vërtet. Kështu sa kujtohet entja parlamentare, njerëzit kuptojnë se për çfarë bëhet fjalë. Dhe ndofta duke nisur nga kjo, mendoj se shqetësimi im ka qenë për faktin që ne flasim për një kod etik të parlamentit, Ka i një cili propozim realisht zyrtar të OSBE-s me kod etik depozituar në zyrat e është e parlamentit. vërtet, po, kjo, me një shpjegim shumë të Po, e ka qartë pse shpjeguar në duhet, këtë studio dhe po, ambasadori i pikërisht, OSBE-s. pse duhet, dhe do më thënë, unë mendoj se këtu nuk qëndron këtu problemi, i vërtet, sepse me atë material, jo vetëm të OSBE-s, po dhe me faktin dhe me idenë që duhet një kod etik në parlamentin shqiptar, janë të gjithë dakord. Gati, unë e them dhe në shkrim, rreth 3 vjetë përpara, Topalli, kre parlamentarja Topalli, e quajti këtë si një lajm shumë të mirë, dhe lajm i cili u tham nga veta Fakt, jo me kryetari i një... grupit parlamentar të Partitë Demokratike, zoti Paloka, tha që është një gjë e parëndësishme fare. Do me thënë, nuk ka nevoj për ABC-n e komunikimit publik. Në Shiko, fakt, mua më rezulton që ka shumë nevoj. është jo vetëm ndofta nga Paloka që këtë nuk e mbaj mend Është por deklarat zyrtare e Palokës. fakti është që në përgjithësi po të vëzhgojmë, po të monitorojmë një çik çfarë ka ndodhur në këto 3 vjet, se 3 vjet nuk janë pak, një lajm i cili u tha në një mënyrë ceremoniale, u mirëprit në mënyrë ceremoniale dhe befasuarua më njëherë. Për ne shqiptarët ndofta nuk përbën një çudi, sepse gjithmonë shpesh gjërat i themi, të nesër me një arojmë, nuk mbajmë Kemi fjalën edhe e dhënë, shprehjen e vjetër 3 ditë zgjat çudia më e me madhe, madhe, për fat keq. dhe nga ana tjetër kemi edhe jemi harimtar, mendoj unë, jemi harimtar në shumë aspekte, një harimtar të palodhur. Këtë e fillojmë që nga historia jonë e kaluar, të cilën nuk dim të rrëfejmë dot, t'ja Ne urthejmë, rrëfejmë nuk e njohim mirë në fakt. të fëmijëve tanë. Nuk dim të mbajmë fjalën, i harojmë fjalët që themi, i kthemi në të kundër dhe themi nuk e kemi thënë, do me thënë jemi pak sa çuditshëm dhe kjo është përsëri baza e komunikimit. Por le të mbetemi në atë që thamë fillimisht që është shumë e rëndësishme, unë mendoj se është vërtet shumë e rëndësishme. Ajo që po prodhon parlamenti është vërtet jo vetëm e shëmtuar, por është e rrezikshme. Tani, Në fakt, janë disa kemi rreth gjëra 2 muaj që nuk e kemi shfaqjen e sejndës për shkak të bojkotit parlamentar që bën opozita, në kryesisht. një farë mënyre, për mendimin tim, dhe bojkoti në llojin e vet është një Jo mënyrë etike. e jo etike e komunikimit. Megjithatë, kjo është tjetër gjë, Është çështje sepse politike më shumë se etike. por ajo që unë mendoj se është e rëndësishme që ne duhet ta diskutojmë gjatë dhe ju Ne të faleminderit mbajmë shumë, shënim, vërtet ne të mbajmë shënim. faleminderit shumë që më thirrët, sepse është një shqetësim i cili nuk e kam vetëm unë, nuk e ka vetëm Jo, organizata unë ime. gjeta shqetësimin tim E ke pra, radhët tuaja, e ke kanë të opinioni gjithë. jotë. Por për fat të keq ne kemi një tëmet shumë të madhe, ne nuk bëhemi dot bashk. Megjithatë, un kam shpresë, un gjithmonë e them që nuk kemi një shoqëri civile në Shqipëri, sepse ne nuk dimë të reagojmë. Edhe ne të shoqëri civile jemi shumë harimtar, po ashtu si Jam shumë dakord. politikanët. E bëjmë këtë ndofta se jemi lodhur për arsye të tjera, ka shumë arsye pse, por fakti është që ky është Në realiteti fakt, shqiptar. ne zonja Balauri jeni aktiviste drejtave të njeriut. Ne flasim shumë dhe në inflacion për të drejtat e njeriut dhe flasim pak për përgjegjësitë e individit, përgjegjësitë e politikës. Për shembull, juve ju rezulton që politikë bërësit tanë kanë bindjet e sakta të tyre për përgjegjësitë që duhet kenë në komunikimin publik, sepse japin modelin më të ndjekur. Emisionet politike për fatkeq janë më të ndjekurit.
e entja pavarësisht modelit krejtësisht negativ që sjell, është emisioni në thonjza më i ndjekur. A kanë ata përgjegjësi për këtë? Komunikojnë me fëmijët e mi. Po, pra, tonët, të gjithëve. Po kjo është fat, tani ne kosto të diskutojmë për një gjë të cilët të gjithë e shohin dhe shqiptarët e kanë parë vazhdimisht e shohin në mënyrë të përsëritur që s'ka një përgjegjësi. Dhe ndofta, po të ishin parlamentar të llojit ndryshe, nuk do kishte nevojë as për një kod etike, se do dinin ta kuptonin se pse kishin shkuar në ato karige të cilat i mbajnë me shumë pasion. Pse kanë shkuar, për çfarë lloj përgjegjësish kanë shkuar? Dhe nëse nuk i ze gjumin natën për përgjegjësitë atyre fjalëve që kanë thënë, por për gjëra të tjera, atëherë ky është një problem shumë i madh. Domethënë un them se së pari njëherë ne nuk kemi zgjedhur ABC-n e politikës, misionin e politikanit, çfarë ai duhet të bëjë. Pse ai flet në emër të tjerëve, me çfarë lloj përgjegjësie, sa e mban fjalën, sa i gënjen njerëzit dhe sa turprohet pas kësaj dhe sa e kupton gënjeshtrën e tij. Jan një sër gjërash që për fat të keq ne nuk i kemi dhe duhet, prandaj duhet me domosdo një kod etike, i cili në një farë mënyrë është vërtet një li që kufizon, por është një presion. Është një presion. Ajo cilën unë duat them është se së pari njërë, ne jemi të gjithë të trishtuar se edhe për fat të keq tonit, shoqërisë tonë, modeli i të fortit është model shumë i rëndësishëm. Okay. Idhulli, ne jemi idhullar, jemi njerëz të cilët na pëlqen idhulli, e mbajmë fort idhullin dhe duam ta imitojmë. Nëse e kemi për shumë shkaqe, për shkak të kompleksit të inferioritetit, për shkak të interesit që mund të përfitojmë nga një njerëz që është i fuqishëm dhe jo për vjen kjo, se për shkak të varfrisë ekonominë, jemi dinjitos. Është vërtet, po për një shkak të traditës, mungesës së lirisë, për shumë gjëra të tjera të cilat i kemi, ndofta është një analizë më vete. Ne jemi shoqërinë në zhvillim, jemi shoqërinë në zhvillim, kjo janë fenomene të njohur. Po pikërisht për këtë unë them se në këtë rast përgjegjësia dhe roli politikanëve është akoma më i madh, sepse ata kuptojnë me çfarë populli kanë të bëjnë dhe në këtë rast duhet të jenë jashtëzakonisht të kujdesshëm edhe në imcin më të vogël që edhe me një vështrim nuk duhet të gabojmë. Jo më pastaj me fjalor të keq, me grushta apo me leksik të pa rrugaçëror në momentet e caktuara. Dhe prandaj unë mendoj se ky është tashmë nuk është një thjesht një moment, një situatë ku ne trishtohemi, mërzitemi, acarohemi, por ne jemi në një risk të vërtetë. Dhe nëse nuk i themi ndalni në kësaj situate, atëherë gjërat padyshim do shkojnë më keq. Dhe tjetër gjë është që vetë parlamentarët ju thanë që ka pasur reagime ose ka pasur disa aprovime dhe pastaj të gjitha u harruan. Po kupton që modeli vjen nga krerët e politikës, vetë ha? Politikës nuk i pëlqen. Sa ashtu janë më të lirë, janë më të lirë të ti thonë njëri tjetrit ato gjëra të cilat kujtojnë se e mbajnë peng njëri tjetrin. Ne kemi parë vazhdimisht ku atë janë zën në parlament duke i treguar biografitë njëri tjetrit, duke i thënë se ti ke bërë këtë dhe ti tjetri ke bërë ta, po pra. Merrem me libër shtëpie. Dhe gjithë ky model pastaj natyrshëm, meqense jemi përsëri si shoqëria poshtë. Ti ke modelin dhe ai thot për sa kohë një politikan se në fund fundit njeriu i thjesht mendon dhe kështu, ai ka dy parë mend thotë që po më shkon po bën politikë atje. Ai thot ashtu pse unë mos e bëj këtë gjë, dhe ajo transferohet te politika. Ai ndoshta se mendon fare, po e bën në mënyrë krejt automatike se niveli i shoqërisë. Sigurisht, sepse jepet modelin i natyrshëm dhe kjo e bën pastaj çdo që të mbetet në një lloj kurthi të tmerrshëm që ne vazhdimisht mbetemi. Po mund të sipas jush doja Balallauri aty kurth. Është i tmerrshëm, është historik, është një histori. E di që është i njëjti model politike 100 vjet. Dhe unë mendoj se kanë kaluar kaq vjet të mjaftueshme për të na bërë të kuptojmë që vërtet kjo nuk është mirë. Domethënë nuk është se e ndjejmë vetëm ne që merrim me median apo kemi marrë përsi për ca misione. Unë them se e ndjejnë dhe njerëzit poshtë. Domethënë çdo qytetar, fshatar, kudo që ti je, dhe njeriu më i thjesht kupton që s'është kjo. Po ditë me njerëzit ma thon një gjë të tillë. Por ditë njerëzit e thjesht ma thon, duan një model tjetër politik. Për këtë arsye unë them se të paktën ne duhet të bëjmë një gjë që e kemi në dorë ta bëjmë. Të ngrihet një kod etike, por ama kjo nuk do të jetë më s'duhet të jetë më për mendimin tim iniciative politikës. Sepse politika përsëri do premtoj, do arritë manipuloj. Kjo ka të depozituar një kod etike në zyrat e parlamentit. Por ideja jonë është pranuar me kënaqësi nga kryetari i parlamentit, refuzuar nga opozita dhe ka ngjecur në sërtar. Ideja jonë është që ne të mobilizojmë dhe shumë shpejt, besoj këto ditë, ne do të bëhemi një bashkim organizatash, individesh, njerëzish motivuar, njerëzish edhe jo publik, pse jo, sigurisht specialistësh, qytetarinë e duhur, të cilët mendojmë se do na duhet të kërkojmë hapur në mënyrë publike,
Jo vetëm aprovimin e kodit sjelljes të etikës në parlament, por të fillojmë punën edhe për diçka tjetër, për ta monitoruar atë. Se shpesh ne dim tani që ligjet bëhen dhe ligjet nuk zbatojnë. Ata mund ta bëjnë prodhimtari ligjore të ja. Ata mund ta bëjnë dhe ta harojnë. Kështu që e rëndësishme është të monitorohet dhe unë mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. A kemi ne shoqëri civile për të reaguar? Për shembull, do ishte mjaft civile qytetare të shkohet në seancat e parlamentare ke dera, duam etik qytetare nga ju me parullë. Është vërtet. Duam respekt ndaj ndjekësve tuaj, duam respekt ndaj votuesve tuaj, ndaj qytetarisë. A bëhet dot kjo në rastin shqiptar? Sigurisht që bëhet. Do shumë mund dhe organizim, po padyshim që bëhet. Po pse se nisni ju iniciativën, ju mbështesin? Un mendoj se ne kemi zgjedhur këtë rrugë. Numrat e civile janë, duhet gjetur formë organizimi. Ne, un mendoj se ne po zgjedhim një rrugë tjetër dhe jemi në bashkëpunim me shoqja gjithashtu me Unionin e Gazetarëve. Me një shoqja tjetër e cila merret me parlamentin dhe të gjitha, domethënë do dalim njëherë të kërkojmë jo vetëm këtë, sepse jam e sigurt që duke u shtrënguar dhe inçinga tuaj parlamentarët do të arrin ta bëjnë dofta, do ta çojnë në parlament kodin e etikës. Problemi është se si do ta ndjekin. Për mua ky është qetësimi im. Pra ju synoni ta monitoroni zbatimin e kodit etikës. Edhe në qoftë dhe atëherë pastaj mund të dilet, sepse është shumë e rëndësishme ndaj një gjë tjetër. Në Shqipëri nuk duhet folur më në përgjithësi. Shpeshherë ne flasim për gjithësinë. Gjyqtori, gjyqësori është i korruptuar, mjekët janë të korruptuar. Politikanët flasin për gjyqësorin e korruptuar, gjyqtarët flasin për politikën, arsimtarët për shëndetësinë, kështu. Dhe gjithë bëhet një lëmsh dhe askush s'është fajtori dhe askush s'mban përgjegjësira. Kështu që ne do të flasim konkretisht dhe pastaj është ajo që për të në këtë rast do monitorojmë dhe seancat parlamentare për të qenë të kujdesshëm në bazë të dhe të paanshëm në bazë të asaj që thuhet dhe për ta publikuar atë. Kjo është ide e organizimit, kjo është, pra. Ka gjetur mbështetje, ka filluar të... Po, ka një mbështetje. Kjo erdhi si ide juaja pas shkrimit që bëta, po është një... Jo, ka qenë një ide më parshme, në bazë tërshqecimeve, si puna juaj, normali, që... Janë. Ndërkohë që ju morët iniciativë që të më thrisni dhe të bëjmë një takim të tillë, që është shumë e rëndësishme, se në të paktën na dëgjojnë pesë njerëz më tutje që të cilët mendojnë dhe njësoj si ne dhe bëjmë pjesë organizimit. Sigurisht, por po ashtu edhe unë mendova se është mirë që të angazhohemi me shoqërinë civile dhe kjo është detyrë jona. Kjo është nuk është detyrë asa ose besa asa tuajve të tjerë. Kjo është detyra jonë. Ne duhet ecim sipas parimeve të cilat i aprovojmë kështu teorikisht dhe nuk dimë të zbatojmë. Unë besoj që duhet synuar në, po themi, në përgjegjësinë e politikë bërësve, po individual, me emrat përveçëm, kush e shkel, që monitorohet nga ju, të dali në media me një raport të çdo të enjte, që kodi i etikës në seancën parlamentare, ditës kaq, u shkel nga deputeti i majorancës i opozitës. E keni menduar një gjë tjetër? Pikrisht, po kjo është me emra konkret. Prandaj them, ne na duhen emrat e përveçëm, rastet e përveçme, cila do bëhen publike dhe unë ju ftoj dhe ju të bashkëpunojmë. Po sigurisht. Dhe nëse ja njihni në këtë rast do bëhet një zëdhënë si i monitorimit po, ton, besoj absolutisht do jetë, a njihni i transmeton, mjafton të vendoset gjetë mënyra për të vendoset në debatin X kur dikush e tepron, të thuhet këtu u tekaluat, vjet me bojt kuqe aty, të dali kryeministri e tekaloi. Ish kryeministri e tekaloi. Ke disa nivele të bojës kuqe, domethënë. Pikrisht, në shoqëria civile apo media në fund fundit kjo është detyra jonë. Ne jo vetëm duhet të monitorojmë, po të gjejmë dhe metodat dhe mënyrat se si të përmirësojmë gjërat. Ne nuk mund të kemi nuk jemi politik bërës. Ne nuk e bëjmë politikën dhe nuk e vëmë, si thuash, firmën, nuk i kalojmë vendimet, por ne shtymë që ato vendimet të merren, kur duhet të merren, kur janë të mira, propozojmë që vendimet që merren të jenë sa më të mira, dhe pastaj monitorojmë. Shqipëria, me sa duket, nuk ka ku shkon. Politikanët shqiptar akoma nuk kanë shkuar në logjikën normale të politikanëve. Kështu që, me sa do shumë kohë, me sa duket, duam breza që ta bëjmë këtë gjë. Kështu që, neve vetëm këtë kemi detyrë të shtymë qoftë edhe me milimetra drejt një rrugë sa më pozitive. Po, për ta komunikuar me poshtë, sepse ne e thamë që ky model është modeli i pëlqyer. Për fatkeq shoqëria jonë përqen të fortin dhe jo të edukuarin, të mençurin.
si do gjehet mënyra Jo, unë nuk them se ka nevojë për mënyra për njerëzit. Njerëzit se kapin vetë me intuitë se çfarë është mirë dhe çfarë është keq. Për mendimin tim, për shembull, çfarë ndodh me median? Media mund t'japi 90% të ditës të kohës së kësaj të transmetimit e jep për politikën. Provoni mbas 2 muajsh do shikoni njerëz të cilët do mendojnë vetëm për politikën. Provoni ta ktheni mbrapsht këtë. 90% të kohës t'japi kulturë, art, të shkojtë politika në mënyrë të tërthortë, t'i bëj një mendje më të hapura. Do shikoni mbas 2 muajsh se si njerëzit do fillojnë të ndryshojnë përsëri psikologjinë. Unë kam një praktikë. Kjo modeli është shumë e rëndësishme. Praktikë publike të komunikimit me njerëzit, një emision ku njerëzit flasin pa filtra. Kur unë kam filluar këtë ide time dikur ke gjeli vizion që ju keni qenë her pas here dhe aty e ftuar, më kujtohet që telefonuesit vinë me modelin e Zotit Berisha dhe Zotit Nano atëherë. Modeli abuzues i politikanit, me fakte pa certifikuara. Dhe unë i kam sugjeruar modelin e qytetarit. Ka patur reagime. Por u mësuan. Po, u mësuan, filluan të ndjekin modelin tim. Pra, në një farë mënyrë unë këtë gjë, po e bëjt pak në prej 12 vitesh. Po prapë më rezulton që politika është tema e parë. Kur unë ndërtoj tema sociokulturore, shof që intensiteti i interesit publik bie në maksimum në mundur. Kur me tema politike, intensiteti është maksimal. Ka dhe një arsye tjetër pse. Keni eksperiencë gazetarie. Është e vërtet, është e vërtet. Unë përsëri e kam për atë që media jo vetëm informon, po dhe edukon. Kështu që varet si edukon publikun, kjo është e rëndësishme. Nuk mund të vetëm fotografi media, duhet dhe ta interpretojë realitetin. Dhe varet si edukon publikun, por nga ana tjetër, kemi parasysh dhe një gjë tjetër, e cila është një raport shumë i shtrembër në Shqipëri, që politikani ka në dorë çdo gjë të jetës, të punës, të frymëmarrjes së qytetarit. Dhe kjo është gabimi më i madh, i cili të cilin ne akoma nuk po mundemi ta rregullojmë. Politikani ndërhyn në të gjitha me të gjitha forcat, me të gjitha format në jetën e qytetarit thjesht. Për me çfarë? Në të gjitha format. Duke manipuluar median, duke bër lajmin ashtu siç do vet, duke bër ato historirat parlamentare, sepse dhe ajo është ndikimi drejt për drejt, kuptohet. Dhe përveç kësaj ajo akoma më e keqe, kur e përditshme e qytetarit është në dorën e politikës, të jetë me këtë apo me atë, të jetë me fitusin apo me humsin. Për qëndë sinqere, qytetarit të varfër, ose një qytetar që ka gjetur pavarësin e ti ekonomike, dinjitare, nuk ka nevojë për politikanë. Privatet, të cilës sigurisht janë të pak në Shqipërit, marim tani sektorin privat, që ju do mendoni se nuk ka lidhje me shtetin, ka lidhje me shtetin, sigurisht. Me shtetin kemi lidhje të gjithë. Të gjithë, nuk duhet nga tu pushtetin me shtetin. Se po e bëm negativimin me ndotë të tjerë. Jo, e bëjmë politikanë në këtë studio, i referohen pushtetit si shtetit. Jo, jo, problemi është këtu, kjo është e keqja, pra. Duhet të ndajmë pushtetin nga shtetit. Teorikisht, kur mësohet, sigurisht janë të ndryshme, por të ne nuk është ashtu. Pushteti është shtet në Shqipëri. Jo, jo, shteti jemi dhe ne dy që po themi diçka ndryshe nga politika zyrtare. Shteti është qytetari, shteti është shoqëria civile, media, shteti është organizimi tërësori. Atëre të flasim, pushteti ndërhyn në shtet. Po, pushteti është elementi më i fuqishëm në shtet. Ndërhyn atë po të në mëndjen e ati që bën media, ati që meret me veprimtari shoqëri civile, me veprimtari private, pushteti hyn në mëndjen dhe në linjen e kujdo dhe në jetën e kujdo. Kjo në mënyrë fare të dukshme, të hapur, pa dorashka fare, duket në periudat parazgjedhore. Ne kemi monitoruar vetë dhe është e tmerrshme ta thuash, se si po thuaj se 99% të kësaj është një shifër traumatike. Por ajo që po ndodh ju thatë që ai njeriu i varur, jo, s'është ashtu fare. Është ai, e di kush është ai punësuari i shtetit. Ai është më robi, robi. Jan 81,000 mos gaboj apo ja. Shiko, mos flasim në këtë formë. Ata janë njerëz që jetojnë në familjet e tyre, kanë rrethin e tyre dhe nëse ti mëson dhe fëmijën tënd me konformizmin e të mërshëm të asaj se qarë duhet thuash, qarë s'duhet thuash, se sa mirë është të thuash këshu dhe thuaj këshu, sepse indimon partin, atëre kemi mbaruar fare si shëqëri. A koma këshu interpretimesh në familje? E, naturisht që ka. Edhe unë them se është, po fillon, gjithmonë e më tepër është institucionalizuar. Do të mos më pyet mua se jam pjesa pesimiste e kësaj. Terminologi politike të fëmijët e mi, unë kam hasur të marrë nga shkolla në fakt, sepse unë nuk para u flas për politikën. Po nga shkolla në shkollë gjysmë private, janë kanë marrë terminologjinë politike, por jo nga shtëpia, nuk më rezulton që të kemi akoma kulturën e frikës që ka qenë dikur që nuk duhet çarë kjo. Sigurisht kemi kulturën e munguar të demokracisë së brendshme edhe
të demokracisë ndërsa unë shoqërore. mendoj se fëmia e ndjen shumë mirë se për këtë duhet flas nëse prindërit janë punësuar diku dhe ata kanë interes që të mos që të mbajnë atë balancat konformiste. Tani është një bisedë dhe kjo shumë më tepër E psikologjike, kërkon, pse ndodh kështu jo, në besoj që nga Shqipëri. qelizat e Por ajo shoqërisë që duhet nisur unë gjithçka. Prandaj pyeta po poshtë komunikimi sigurisht. me poshtë. Për fat keq që duhet konsideruar e gjithë pjesa e shoqërisë, lëvizet nga poshtë janë lëvizet më suksesshme, po ne vazhdojmë nga lart. Jo, megjithatë, ja, sigurisht janë lëvizje dhe janë lëvizjet e vetme të cilat Që shoqërojnë çojnë shoqërinë deri përpara. në Ne kemi dhe disa të meta të mëdha si shoqëri. Ne nuk kemi akoma shtresa shoqërore dhe sidomos ne nuk kemi shtresën e mesme, e cila i çon përpara, i lëviz gjërat, i lëviz fuqishëm. Dhe tjetër gjë është që ne nuk kemi elita. Nuk kemi elita të vërteta të Nëse cilat nuk kemi elitat udhëheqin. të organizuara, sepse elitat nuk mungojnë, Natyrisht. mjafton E të hedhësh sytë natyrisht. ke shqiptarët në emigracion, ku shqyhen. E, Këtu... gjithmonë është, për mua s'më pëlqen kjo, e dëgjoj vazhdimisht këtë gjë, unë nuk jam me këtë teori, elita ato janë ose janë, për mendimin tim, flas për elita të cilat ndryshojnë Cila shoqërinë, por nuk autoeficiente. flas për njerëz të cilët din të kanë mbaruar shkolla të mirë dhe janë në vende të mira. Nuk janë këta, nuk janë Okay, një individët veç e tentativë veç. elitare është kjo juaj. Do të jemi shumë të vëmendshëm për ta parë sa do ja dilni, që të na bëni me dije ne dhe ne nëpërmjet jush, opinionit publik, deputetët që shkelin kodin e etikës në parlament. Duhet thënë deputetët që bëjnë turpe. Është turp. Shumë Të mirë, edhe shkelësh kjo kodin është. e etikës është Shumë turp. mirë, ju mund ta përktheni kështu në emisionin që Po, do bëni. patjetër, ju na e sillni faktet, ne do ta përkthejmë pak në këtë Patjetër. emision, ju garantoj që Faleminderit do dhe ta për përkthejmë me turp. Nuk është me bashkëpunimin. kënaqësi, thash gjeta veten ke shqetësimi juaj edhe ke organizimi tuaj. Ju uroj shumë sukses në këtë iniciativë. Faleminderit, faleminderit Faleminderit që për ishit këtë. me mua. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues që ndjekët me ne. Sigurisht prisni rastin kur themi që deputeti filan bëri një turp të caktuar në tempullin e demokracisë me probleme në zhvillim shqiptare. Nga unë Artur Nura, miru pafshim. Faleminderit, Balallauri. Sukses.